Aktivitetet organizuara nga Bashkia e Belshit në nderim të kultit të Perëndeshës Afërdit u pasua në mbrëmje me spektaklin Miss Afërdita, një spektakël I cili dhuroi emocione të paharrueshme, veçanërisht për vajzat pjesëmarrëse, ku vetëm njëra prej tyre rrëmbeu kurorën e Miss Afërdita 2021. Spektakli u hap me sfilatën sportive të vajzave për të vazhduar më pas me vallën e zonjave nga shkolla e Seferanit dhe për të rikthyer përsëri me sfilatën klasike të vajzave. Ku juria përzgjodhi 10 vajzat që kaloni në gjysmën finale. Vajza që rrëmbeu kurorën e misit për këtë vit ishte Antia Hysa. Ti jam pak emocionuar, se në të vërtetën nuk e prisja, sepse aty kishte goca edhe më të bukura. Po gjithsesi për mua nuk ka rëndësi çmimi. Për kryebashkiakun Arif Tafani, ky aktivitet ishte I nevojshëm për të rigjalluruar jetën kulturore të qytetit. Festa e Afërditës është një fest lokale që Bashkia Belç e organizon që prej 5 viteve. Është një nga 5 festa lokale në fakt që ne ja kemi bashkëngjitur paketës turistike të Belçit. Sot rifillojmë mas një viti mungese për shkak të kushteve të pandemisë. Festa u zhvillua që nga mëngjesi me aktivitete ndryshme nga gjithë shkollat e Bashkisë Belç me pjesën e dramës, poezisë, të lojërave, të muzikës e tjerë dhe kulmoi në mbrëmje me këtë koncert festiv madhështor dhe me të themi konkursin e vajzave për Miss Afërdita. Gjithashtu të ftuar special në këtë aktivitet ishin edhe dy këngëtarët e mirënjohur të tregut muzikor, Bruno dhe Klajdi Haruni, të cilët me performancën e tyre dhuruan një atmosferë të zjarrë. Në ndrejtimin e koreografit Krenar Korça në skenë u ngjit edhe trupa e Dance Plus në interpretimin e Jeruzalema. Nuk munguan as zërat popullor të Belshit, si Sokol Feiza dhe Elona Merko. Kjo është festa e Afërditës që organizohet çdo vit në Bashkinë e Belshit. Është hera e 5 që organizohet në bashki kjo fest dhe organizohet në nder të hyjnesës Afërditë. Siç dihet, 2000-3000 vjet më parë populli në zonën e Belshit I falej hyjnesës Afërditë dhe shkonte në liçenin e Seferanit ku hidhte terakota në nder të saj. Gjithashtu unë dua të them që emocionet janë për mua dhe besoj se edhe për gjithë të tjerët kanë qenë të jashtëzakonshme. Kemi pas dhe këngëtarë, domethënë si Bruno dhe Klajdi që janë goxha të famshëm për territorin e Shqipërisë dhe besoj që u kënaqëm të gjithë, unë për vetëm emocionova jashtëmasë shumë. Gjatë gjithë ditës në Bashkinë e Belshit u zhvilluan aktivitete për nder të Perëndeshës Afërdit, e cila konsiderohet nga banorët si Perëndesha e bukurisë dhe dashurisë.